Tani vim të ajo tema që si pas me duesht e të cilës si pas me duesht e t'i kushtohet vëmendje ma e madhe, por për të ne kalon heshtur azi. Të ne debatohet për seksin të mizat, debatohet për pubertetin të peshqit, debatohet për menstruacionit të macet. Mirë po nuk debatohet për teme, për shemë si aj lajmi që doli para disa dite, që ka të bëjmë atë se rinia shqiptare në numër ma të mace, cila do rini kjetër e këti rajoni, e braktis vendinjen e vetë. Dhe ka disa cifra që ta di vetëm të rikujtë. Do me dhamë prej 2013, tës dheri 2018, 230.000 të rinë shqiptar e kanë braktis vendinjen e vetë dhe kanë shtektuar. Do me thamë, këtu të ashtë, ju duhet të keni parasysh një moment. Këta të rinë, vështirë ma mund t'i kthesh në atë. Këtë e dëshmonë edhe fakti se shumë nga këto të rinë edhe marrën shtetësi të huaj. Por që më marrën shtetësinë e Greqisë, ku kush që ta marrë shtetësinë e Greqisë është të hekë që që është dore dhe nga përkatësia etnike. Dhe vëta, një Serbi që ka 8 milion banorë, ajo ka të mërguar të rinë, diku 70.000. A një Kosovë, e cila ka aqësa që ka nga 15.000 deri 20.000 në vit shtektojnë. Në Shqipëri ka ndodhur që brenda një viti të shtektojnë edhe 50.000 shqiptarë. Pyetja e logjikshme që duhet shtruar është, a do të thotë kjo i ka fajet varfëria? Unë do të thoja se nuk i ka fajet varfëria, se nëse do i kishte fajet varfëria dhe shtetet e tjera këtu fqinje nuk janë më mirë se ne. Por i ka fajt ajo që këtu u varros, Shqipëri tonë u bën vareza masive të shpresave rinore. Dhe këtu duhet i kujtoj një batut që ka të bëj me atë, sigurisht e keni dëgjuar edhe ju, se kur Luani vendos t'i shfaros gjithë ujqit në pyllin e vetë, një ditë Gomari e takon dhe Elprën e cila ik, edhe kuj thot pse ik, thot a i ka vendos ti qfaros ujqit jo dhe Elprën, a i thot po këtë në di, po listën e ujqve e ban Gomari, ande edhe të rritë tonë shqiptarë, nëse i pytni pse e braktis një vendlinjen, ata nuk do ju thoni njube se shka kuj pa frisë, po shka kuj gomarizimit të politikave shqiptare, shka kuj asaj se dëgjojnë vetëm grindje ndërpartijake, vetëm pavendosmëri, vetëm institucionet të cilat nuk gjëgja mbrojnë, po nuk mbrojnë qytetarin, institucione që në vërtet më shumë embullojnë ftyrën e vërtet të nëntokës politike se sa që i shërbejnë qytetarin.